Ka rinisur përsëri seanca në gjykatën e posaçme për vlerësimin e masës së sigurisë ndaj ish-presidentit të Republikës Ilir Meta, Monika Kryemadhit, Piro Gjigjos dhe Ema Çokut. Për mësuar më shumë detaje do të lidhemi me gazetarin e A2-së në Armand Bajrami. Armand, ka nisur tashmë seanca, cilat janë të rejat më të fundit dhe a janë prezent në fakt të tre prokurorët në këtë seancë të dytë? Po ande ashtu sikur se ishte caktuar, në fakt ndërprerja disa orësha e seancës në ngarkim të Ilir Metës, Monika Kryemadhit, Piro Gjigjës dhe Ema Çokut të katër ditën e sotme para gjykatës për rivlerësimin e masave të sigurisë të dhëna mungesë ndaj tyre, ka rifilluar duke u bërë bashkë në të njëjtën seancë, ashtu sikur se ndodhi dhe në seancën e parë ku tre nga personat e dyshuar, dhe të cilëve do t'i rivlerësohet masa e sigurisë, ndodhen në sallën e gjyqit në krah të avokatëve tyre, ndërsa në kafazin e qelç të sallës ndodhet vetëm Ilir Meta për shkak se është i vetmi në këtë dosje që është me masën e sigurisë arrest në burg dhe konsiderohet që në këto momente ka ardhur në gjykatë nga qelitë e paraburgimit. Në rinisje të seancës në fakt dhe vlen të ndërmendim edhe njëherë faktin që Monika Kryemadhi sërish është treguar atë shqetësim çka e shprehu edhe më herët, mos dëshirën e saj për të qëndruar në të njëjtën sallë me Ilir Metën, e ka shprehur edhe para nisjes së seancës kur ka dashur që të futet në sallën e gjyqit në momentet e fundit para hyrjes së gjykatës, pra që të mos qëndronte më herët, në të njëjtën sallë pranë bashkëshortit të saj Ilir Meta, pasi siç u shpreh edhe më herët zonja Kryemadhi, mbajtja të dyve në të njëjtën sallë gjyqi ishte një provokim, tha ajo. Në nisje të seancës, të rifillimit kësaj seance, fjalën e kanë marrë prokurorët e çështjes Altin Dumani, Arben Kraja dhe Sotir Klapit, të cilët kanë lexuar para gjykatës, por edhe para të personave të dyshuar, akt akuzën, akuzat që ju atribuojnë këtyre katër personave, por njëkohësisht episodet dhe arsyet ligjore se pse prokurorët e SPA kërkojnë vijimin e masës sigurisë, arrest në burg për Ilir Metën dhe ato të tjerat, dy masa detyrim për paraqitje për Monika Kryemadhin dhe Ema Çokun dhe masën e arrestit në shtëpi për Piro Gjigjon. Më pas në fakt thuaj se 60 minuta pas rinisjes së seancës ka lënë sallën e gjyqit prokurori Altin Dumani, njëkohësisht drejtues i strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, është larguar zoti Dumani duke thënë në sallën e gjyqit që kishte një takim pune dhe në burime jo zyrtare deri në këto momente. Takimi ka qenë pikërisht takimi me përfaqësues të një prej ambasadave të huaja në vendin tonë, të asaj britanike. Gjithsesi ende jemi në një në informacion jo zyrtar për këto moment, që të paktën ndërprerja zoti Dumani është bërë për llogaritë të këtij takimi, që mund të jetë një nga takimet e zakonshme dhe rutinore që her pas here titullari i prokurisë posaçme ka me përfaqësit diplomatike që ndodhen në kryeqytet. Aktualisht, sipas informacioneve nga brenda sallës së gjyqit, është duke paraqitur kundërshtitë e tij para gjykatës ish-presidenti Ilir Meta, i cili përfaqësohet në sallën e gjyqit nga mbrojtësi ligjor Genci Gjokutaj, dhe në përfundim të fjalës ti, por edhe të zotit Meta, por edhe të avokatit, do të vijohet nga ana e gjykatës me dëgjimin e katër të dyshuarve tjerë, të gjitha kundërshtit që ata kanë, qoftë sa i takon akuzave të ngritura nga SPAK, por njëkohësisht edhe sa i takon masës sigurisë në cilën do të duhet të vijoj hetimin ndaj tyre. Ndërkohë, Armand, seanca e paradites është shoqëruar me tone të nxehta nga ana e zotit Ilir Meta kundrejt kreut të SPAK Altin Dumani. Po andi është e vërtet, ashtu si kur se kemi raportuar edhe në lidhjet e tjera të direkte të ditës sotme, momenti i parë pas orës 9:30 minuta kur nisë seanca e ditës sotme, me njëherë pas prezantimit të palve dhe legjitimimit të avokatëve mbrojtës në sallën e gjyqit, momenti që ka shkaktuar tensione të ashpra duhet thënë mes tensione nga ana e ish-presidentit Ilir Meta ka ndodhur pikërisht në momentin që prokurori i SPAK Arben Kraja, një nga tre anëtarët e trupës së prokurorëve në këtë seancë gjyqësore,
ka pohuar para gjykatës se ekzekutimi i vendimeve të gjykatës, i vendimeve të dhëna në mungesë nga gjykata, ishte bërë në kushte normale. Pikrisht, kjo frazë ka ngjallur një reagim shumë të fortë të ish-presidentit nga brenda kafazit të sallës gjyqit, ku zoti Meta ka folur me tonë tashmë, pra duke thënë që për çfarë normaliteti po flisni, mua më kanë tërhequr zvarr, duke përmendur dhe etiketime më pas qoftë për punojësit e policisë, pra rezerva shumë forta dhe kundërshtit forta, qoftë sa i takon mënyrës se si është shoqëruar, por edhe faktit se duke përmendur dhe personat tjera, apo edhe etiketimen dhe i krell të SPAK, duke i rikthyer në verbet e tij, edhe etiketimin dumdumani që ka bërë më herët për drejtuesin e prokurisë posaçme, por duke ngritur dhe dyshime se ishin zbatuar urdhrat kryeministrit të vendit, apo duke përmendur, duke ngritur akuzat të kësaj natyre në drejtim të trupës prokurorëve. Por duhet të thënë që në këtë rinisje, në këtë pjesë të dytë të seancës gjyqësore, tonat kanë qenë më të qeta se sa të paktën ato të seancës parë, dhe se seanca po zhvillohet normalisht. Mirë, Armand, falenderoj, ne do të lidhemi përsëri në rast se do të përfundoj pra seanca për vlerësimin e masës së sigurisë, ndërkohë le të ndjekim se çfarë tha Monika Kryemadhi pas përfundimit të seancës së parë në gjykatën e posaçme. Ishte eksperienca ime parë në një sallë gjyqi. Kjo godina këtu mbrapa nuk është drejtësia e re, po kjo godina këtu mbrapa është Departamenti i Marrëdhënieve të Publikut dhe të Propagandës dhe të Mashtrimit të Edi Ramës. Veglat, një përdorimshë të Edi Ramës dhe të gjithë grupit të strukturuar kriminal, që nga inceneratori Tiranës, që nga 5D-ja e famshme, që nga pallatet e ndërtimit me parat e drogës, që nga koncesionet të cilat vjedhin çdo ditë parat e qytetarëve shqiptar, ne sot i pam në fytyrat e tyre të veshura me togat e zeza. Sot ato kanë bërë po përsëri një provokim shumë të hapur për mua dhe familjen time, sepse ata e din shumë mirë marrëdhënien time personale me zotin Meta, dhe në mënyrë të qëllimshme na kanë futur të dyve në një sallë për të marrë masa aresti në grup, kur se cili nga ne ka masën për të marrë në mënyrë individuale. E cili ishte qëndrimi që mbajtën prokurorët e SPAK për publikimin e saj? Po, ku kanë bëth me folë ato më burë? Ku flasin do të palenjë e Tiranës, ota? Zonja Kryemadhi. Arben Kraja, e kam besën e vetë drejtoresh prokurimeve në bashkinë e Tiranës? Për inqeneratorën e Tiranës? Unë nuk jam besim plot në SPAK. Aske drejtësia e Romana Vlautinit. Në regull, se gjitha të BKH-s këtu që janë, a e dini ju kush i ka trajnuar? Burri Romana Vlautinit, a i e ka fituar projektin nga Bashkimi Evropian për të trajnuar të gjithë antarët të BKH-s. Po 3.000 euro, pse nuk edhe këtë gjaketën, Michael Kors se kam unë, me lekte mija e kam bler. Ose kam bler gjë me lekte Edi Ramës, me lekte tua apo me lekte SPAK-ut? Zonja Kryemadhi, seanca u ndërpre... Më falë, unë nuk e kam fustanin si ajo Lazoza vla, që e vesh dolë që ka bana dhe thot ma ka bërgjyshja. Regull, nuk kam bileta avionit të cilat janë mbi 200.000 euro që nuk i ka paguar dhe nuk i ka deklaruar. Unë i kam të deklaruar atë gjitha. Unë zotit Sajmir Mani i kam shitur një shtëpi që kemi pasur në Qeret në 2006, në vlerën 300.000 euro. Në 2014 është një liq që e ka kërkuar Vali Bishga, kryeqefe e kabinetit të Edi Ramës. Duhesh të bërë një liq i cili unifikonte të gjithë ligjin dhe legjislacionin, që nuk e ka kërku Sajmir Mane. Por nuk ka të bëj ligji që Sajmir Mane më pas ka dhuruar mua një vilë për këtë gjë. Ska të bëj fare. A po, unë kam dashë të marë një shpikë e Sajmir Mane, në Rolling Hills, kam shkuar e kam parë, pa dijenin e Ilir Metës, se gjithë thonë për këtë gjë. Nuk mund të marësh asë një gjë, sepse ti në rast të parë, do më pyesësh dhe mua kur bëhet fjalë për shtëpi. Dhe unë i kam nisur një mesazh zonjës dhe i kam thënë: "Motra, anulloje se nuk do ta marrim." Pra janë dy gjëra të ndryshme. Tjetra është vila që ju thoni për Baton Axhiun, dhe tjetra është vila. Të më fali shumë pronari i shtëpisë që ka sot, atë vilë sot i jetoni lumtur Shefqet Kastrati, që do merja unë dhe për të cilën SPAK-u ka ngrit akuza për të arrestuar me burg Ilir Metën. Se thash që
Ilir Menda nuk e di sa kushton një shishe ujë, po se pi ujë qezme.